Vjosa Osmani, që është presidente e Republikës së Kosovës, sot shënon 3 vjet që ushtron pozitën më të lartë shtetërore. Më 4 prill të vitit 2021, Vjosa Osmani ishte zgjedhur presidente e Republikës. Osmani kishte marrë 71 vota nga 82 deputet që ishin të pranishëm në salën e kuvendit të Kosovës. Zgjedhja e saj ishte bërë në raundin e 3, pas 2 raundeve të para që nuk ishte arritur të marrë 80 vota, po 2 të tretat e nevojshme. Sot ajo me anë të një video e ka shënuar këtë moment. Vjosa Osmani tha se këto 3 vjet ishin gjithnjë në shërbim të Republikës. Ajo i ka rënditur disa vizita dhe takime me rëndësi, në mesin e të cilëve edhe fjalimin në Parlamentin Evropian. We have the great pleasure and honor to have Dr. Vjosa Osmani, the President of the Republic of Kosovo. Ndërsa nesër me 5 prill në Kosovë do të nisë regjistrimi